Qendra e një qershori ka marrë një pamje tjetër pas investimit të kryer nga Medreseja Shkodër fal donacionit të dhënë nga Shoqata Istanbul. Gjatë kësaj të premte është kryer edhe inaugurimi i përfundimit të këtij rikonstruksioni. Përfaqësuesi i medreses është shprehur se ky investim vjen pas kërkesave të vazhdueshme të komunitetit, por edhe nevojave që shfaqeshin për këtë çerdhe. Në sajt të investimit dhe mbështetjes financiare të Shoqatës Istanbul, u bë mundur rekonstruksioni i qendrës një qeshori, e cila kishte nevojë imediate në shtretër, në dyshek, në batanie dhe gjithashtu në hidropjesë, në hidroizolimit. Besojmë se ja kemi arritë qëllimit me ambientin që kemi krijuar, por nevojat imediate që ka objektet e qerdha dhe kopshtet në qytetin e Shkodrës janë akoma më të mëlla. I bën thirrje edhe bojarisë dhe dashamirësisë së shkodranëve të kontribuojnë në rehabilitimin e ambientit të tjera, duke kthyer një ambient komod dhe ku do të rriten në fjalë brezat e arshëm të qytetarëve të Shkodrës. Nga ana tjetër, edhe përgjegjësit e kësaj qerdhe janë shprehur të kënaqur për këtë investim që ka zënë vend në këtë qendër. E falenderojmë Shoqatën Istanbul, së bashku me kolektivin e djemve të medrezes, për punën e madhe që kanë bërë dhe investimin tonë për restaurimin dhe rregullimin e kësaj qardhe, një ndër qardhet më të mira në qytet. Puna e tyne na ka kthy komplet pamjen tonë. Qerdhja një qershori është një nga qendrat më të mëdha të pritjes së fëmijëve në Shkodër, ndërkohë që falë kësaj ndërhyrje, tashmë kushtet janë optimale.